ta bëj? Unë ta bëj. Se jam nën e dy fëmijëve, kam frikë të lë fëmijë. Lokal, bashkia, komuna nuk funksionojnë. Nuk funksionojnë, nuk punohet me këta. Nuk punohet. Se po të ishte punuar, do i kishte identifikuar ku janë kriminelët. Po nuk punohet i në pushteti vendor dhe lokal. U këtë vrejt e kam. U them që drejtësia vetëm drejtësi. Si pas po si do bëhet kjo drejtësi? Si mbas me duhet kishte pushtuar, punuar më mirë pushteti fshatit. Të ishte ai në rregull, pastaj ja. Pse qytetarët të tregonin indiferent dhe nuk flasin? Edhe ju pse tregoni indiferent? Fajtoria. Ne kemi qenë në pranë banorëve atje të komshive dhe nuk flasin. Nuk flasin pse na kush ka mbrojtur këta kriminal. Po do i lutja policist të rrinë pak më lirë edhe dinim nëse çfarë bëni me to. Po nuk mendoni se po rrezikoni dhe ju veten në drejtësisë? Nuk kam 4 fëmijë. Një djalë ka 8 vjeç. Unë kuptoj që dhimbja është e madhe, por në momente që në Shqipëri nuk ka dënim maksimal që është ai me vdekje, ju vazhdoni ta kërkoni. Ta lejnë dorë tonë. Zot ta lejnë dorë tonë, zot dorë popullit. Edhe rregullojmë ne atë. Është diçka që nuk mund të kryet ju, ai kuptoni? Atëherë policia të largohet. Do ta kishin ekzekutuar që më radhë. Në u kundra përgjigje dhe e vram. Edhe kështë të mëllur. E kështë mëllur këtë qështje. U kam i dalë 7 vjetës klasë 2. Shkoda, tani policia nuk lehet e të putët. Babaj brena.